Diaspora e luni rol shumë shumë të mirë, edhe ata janë ambasador tanë, për shkak se edhe investimet që përmendet ju purë gjermane, gjithmonë ju nxit nga një bashkëaktor. Për shembull, kemi këtu kompani që janë gjermane që janë të IT-s, ose një kompani prodhuese gjermane që po prodhon tash pjesë për autoindustrinë gjermane, është një investim strategjik. Fabrika është hapë në Obilic, edhe veç ka fillu prodhime, shumë shpejt fillojnë me prodhunë seri. Ta shtuën taman investime gjermane, kapital gjerman, ku është kompania AM në Gjermani, nuk ka ndërlidhe direkte me diasporën, mirë po indirekte po. Do të thotë luajnë një rol diplomatik diaspora ju. Është qoftë një punëtor që punon për kompaninë AM, është qoftë një mik i diku që është menajment, që të thotë që, okej, Kosova e ka qëtë potencial, edhe këtu në është që pëse duni me analizu edhe konsideru Kosovën,